kemi diskutuar në bisedat të tjera për kapacitetet e ushtrisë, por jo për tunelet. Aq më tepër, nëse kemi edhe anë bërthamor, nëse në një situatë hipotetike të mundshme konflikti, lufte, siç thonë disa prej analistëve që nuk përjashtohet, ndoshta po ti tek Tirana lëshoj një raketë edhe në Tiranë tek Mujahedinët. Ku do ta fusim kokën për ta thënë më troç? Ne, por edhe udhëheqja për të komanduar. Tani konflikti ndërmjet Izraelit edhe vendeve arabe në përgjithësi, në veçanti tani u ushtuar ndërmjet Izraelit dhe Iranit, është pothuajse në javën e parë. Ka pothuajse 6 ditë që ka filluar. Shumë analistë quajnë këtë si një trokitje në derën e luftës së tretë botërore. Po të nisesh nga këto ide që lufta e tretë botërore mund të fillojë duke u nisur nga ky konflikt që sapo ka filluar, duke sikur biem në teoritë konspirative të parashikimit të profecive të Nostradamusit që dy luftrat botërore u zhvilluan me qendrën në Evropë, ndërsa lufta e tretë botërore do të fillojë nga lindja e mesme. Krijohet ideja sikur politika botërore po punon që të zbatojë këtë profeci të Nostradamusit. Ndërsa unë do ta shikoja këtë konflikt si vazhdim etapën e dytë të pranverës arabe. Para 12-13 vjetësh unë ndërmor një mësimje në Afrikën e Veriut ndaj vendeve, një pjesë të vendeve arabe që dihen ato pasoja për çfarë sollën dhe njësën tek lufta me Sirinë. Tani problemet u drejtuan në konfliktin pastaj në vazhdim ndërmjet Izraelit dhe problemet me Palestinën që kanë pothuajse 3 vjet që po zhvillohen. Dhe ditë të fundit Izraeli ndërmori operacione ushtarake për të shkatruar Iranin. Dihet që Izraeli është një shtet ushtarak. I detyruar të jetë kështu shtet ushtarak nga konfliktet e shumta të pandërprera që para pothuajse 80 vjetësh me vendet arabe. Ka zhvilluar 5 luftra standarde që mund t'i quajmë me vendet arabe, të cilat pothuajse i ka fituar të gjitha me përjashtim të luftës së 4 arabe-izraelite, që pësojnë një disa vuri një pikpyetje ekzistencën e Izraelit dhe të tjerat i ka fituar përveç luftrave më të vogla, në shkallë të vogël, në formë provokacionesh dhe përplasjesh me komshit arab që ka rreth rrotull. Në këto ditët e fundit, duke marrë shkas nga kërcënimi që bërthamot që mendohet që do të ushtrojë Irani, ndërmori këtë operacioni ngritja e Luanit që shkatroi komplet sistemin e mbrojtjes kundërajrore të Iranit, shkatroi shumë nga objektet, e gjeti në gjumë komplet si shtet të Iranit, dhe po të vazhdoj kështu, ndoshta brenda disa ditëve Irani gjunizohet. Preteksti i kësaj lufte është, ka kohë që diskutohet, është tendenca e Iranit për të përgatitur armë bërthamore. Është një histori që ndodhi edhe me Korenë e Veriut. Domethënë, ju kundërvon të gjithë Korenë së Veriut në kohën që po përgatiste armë bërthamore dhe për çudi Korea e Veriut u kthye në një fuqi bërthamore dhe sot nuk po kujtohet njeri më të thotë
përse veriut pse I bëre këto armë bërthamore. Pak a shumë e njëra gjë do ndodhe në Iranin nëse ai do vazhdojë të historikë të prodhojë armë bërthamore. Por problemi nuk është tek armët bërthamore. Tek puna që bën Irani për armët bërthamore. Ekspertët që kanë analizuar gjendjen e zhvillimeve teknologjike për pasurimin e uranit thonë që është lart akoma mundësia e Iranit për të disponuar armë bërthamore. Atëherë është goditja e regjimit, pra rrëzimi I regjimit, nëse s'është e parë. Pra, specialistët e vendeve ndryshme, agjenturat e tjera tregojnë që pasurimi I izotopëve të uranit për armë bërthamore është në masën 60% tani. Që të prodhohet një armë bërthamore do një pasurim të uraniumit në mbi 85%. Nuk ka efekt në 67%. Dhe kjo periudhë, kjo interval për të kaluar nga 60% në 85% minimumi ose ndoshta 90% është si thua etapa më e vështirë, më e gjatë dhe më e kostueshme. Kështu që Irani që ka një 10 vjet që merret me këtë histori ka arritur deri këtu, do t'i duhet edhe disa vjet të tjerë që të jetë në gjendje të përgatisi lëndën e parë për armët atomike. Bile ka dhe probleme të tjera, po të marrin vetëm këtë që është problemi më I vështirë nga ana teknologjike. Kështu që duke ditur, bile vetë politikanët dhe ekspertët kanë përcaktuar që Irani është larg akoma prodhimit të uraniumit 235 që duhet për armët bërthamore. Kështu që ky problem shërben vetëm si pretekst. E vërteta është tek fakti për mendimin tim që Irani është një fuqi energjetike, fuqi nafte. Është vendi I tretë në botë për rezervat e naftës dhe aftësinë prodhuese. Dhe vendi I dytë në botë për rezervat e gazit dhe aftësinë prodhuese të gazit. Duke që një fuqi e tillë detyrimisht do ketë kontradikta dhe konkurrencë me vendet e tjera të prodhimit të naftës dhe të konsumit të naftës. Bile me sa di unë, zbulimet e bëra në fillim të vitit 2025 në Iran kanë treguar që kanë rënë në rezerva të reja të mëdha të naftës, që diskutojnë ta kalojnë Iranin nga vendi I tretë, prodhuesi I naftës në vend të dytë. Pra luftë gjeoekonomike. Pra lufta bëhet për naftën, nuk bëhet për uraniumin. Investimet që parashikon Irani në këto zona të reja të naftës për 2025 përfshin mbi $500 miliardë. Pra është një superfuqi ekonomike dhe natyrisht këto para do harxhohen për të blerë pajisje për të shfryzuar rezervat e naftës dhe do blihen nga Evropa ose nga Amerika. Shumë nga ato pajisje një pjesë ai prodhon vetë, pra problemi është tek Irani si fuqi nafte. Kjo pasuri kaq e madhe tani kalon pothuajse 1/3 e rezervave të karburanteve që përdor bota kalojnë nëpër atë ngushticën e famshme të Hormuzit që ka shumë vite që diskutohet dhe që është në posedimin e Iranit dhe që përpiqen në forma të ndryshme ta mbajnë aty nën kontroll. Bile ajo është goditur tani, janë bërë shumë aksione nga Izraeli, janë hedhur në erë shumë anije, sidomos ato që I vinë nga Kina me karburante për raketa. Se një pjesë të karburanteve të raketave Irani e merr nga Kina, merr edhe nga Korea, përveç pjesëve të tjera teknologjike merr edhe karburante që nuk I prodhon vetë. Kështu që është Irani tani ka këtë rezervën e madhe të naftës dhe vend kalimi
e një të tretës së prodhimit botëror të naftës. Duke patur këto dy kyçe në dorë, detyrimisht i ngjall latmin e gjithë fuqive të mëdha. Natyrisht, Izraeli nuk është në gjendje vetë të përballet me Iranin, por duke patur mbrapa si suport Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Anglinën dhe disa vende të tjera të Evropës, është duke qenë një mash në duart e tyre përbën rrezik kompresor për të shkallëzuar këtë agresion që me sa duket ata brenda 10-15 ditëve Irani del jashtë lojës si shtet. Por mund zgjerohet konflikti më tej në vende të tjera apo mbyllet për 10-15 ditë me ndërhyrjen e SBA-s edhe rrafshimin e këtë lufta